Jo, përshëndetje, njerëz, përshëndetje. Çao bani animir, jena një kthy këtu. Edhe me një video të rrallës ku sot jena këtu me Fortnite. Edhe këtu jem bashkë me Altinin edhe bashkë me Lisin. Hello, Lodja. Hello. Okej, pra njerëz, qysh e kene po edhe Ate ti kënjë deathmatch ka rruga, këtu. ej. Edhe knej nalt, jo qëtu qëtu rruga, jo. A, ade edhe knej në mërë bashkë një mërë. Qysh e kene po edhe nalt, jem. Këtë fëtër ose slajdin e këti sponsori dhe me thonë Daddy Skins është një sponsor ku e këla bor edhe dhe me thonë ju kisha lut kërejtve mënaj përdor kodin tag Daddy Skins, linkin e keni në description ku këtë foqe Vorosh, ose web vorosh. foqe keni ndjem me bo upgrade-a, me bo chain skin, dhe me thonë mi ndru skin-a me dikant tjetër keni case-a me chain gjithë shka dhe me thonë qashtë e mundur i keni në Daddy Skins. Plus nëse e përdorni me ku, nëse shtini pare, do me thonë, do një me shti pare, për me përdur kodin tem, edhe merrni Ose më një me shtje 5%, edhe në do skin. me thonë, mas 24 ure i merrni 100 dolar në këtë faqin, do me thonë, prej me linkin tem, edhe me web kodin tem. Edhe 2K sa free. I keni kajt ato i djemë, vish, linkin e keni në description, edhe kajt i keni në description, nësë vish me prejk linkin tem, edhe me depozitu pare, do me thonë automatikisht ju e keni përdojrë kodin. Olosh. Në live stream Jo, do me thonë panjesh. ashtë të lutë të atë foqe, kur ti në live. Edhe gjigjitja. Edhe jena këtu me pjesën e fortë të Tinopi, Jena këtu të me shumë Fortnite. on the up. Only up, ama në Fortnite do me thonë. Për jem shumë i një të lujtë porta, në fort jo. Kena lujtë Opa, edhe në allë. stream me, kse, me këtë lujtë ja, zi sa nga keni po. Kësht në ka për cilë mirë. Nesër një më hima vunë, më nesër. Rrash jo. Qërë dhe që shakiri i ka. Po e roshën të lëpën e. Ok, pa njerë Tash dhe i mëri tash. Ispek se të mbo... Ka njerë që shtë që përbën log i kërkej foli ka një sekund. Po e dini jo që për një sekund 2-3 se këna këqyri në kur. Dhe më thonë Në kërë të kërë një dhe. për pak se këna këqyri kur. O, që është të djemë? Në qëllë të glajderi. Jam u po. Kjo është part një shi kësoj. Lujet janë deri sot dhe më thonë part njëshe është deri tek season 2-she deri tek sezon e 2 e na për me zlo pak ma shumë video për prej së mdisen që të me na orë që erdhën të 2 që të prej së me dhe altinim prej të që të të post ping edhe serveri se edhe këtë vë t'ju bo djem nuk e Ua! Ua! Unë olja të pëmëtu. Ja, unë së një gjesh. Ja, unë e vëllë së rëshesh. Unë janë halal kohëta, qysh nuk e të rohet. Besoj djem që një 2 ose 3 dit nuk i kena më kon live. Po kena me po vidi video që shtë. Hajde djem. E një të orë? Po. Po prej. Vec që të të mi muru djem. Se me po me ra. Ma e që fajn u bi Fortnite-et. Ka shte, jena të këqy në përsholje. Dhe që më dhej.
Shtë të djema... Ej, djem, sa loj ka pi... pi... Asë dine për qëtë video. Për pjesë në gjithë. 25. O, pri, 25, muni i bane. Ajni të porta jo, nuk e di. I kam mund të shenë e diska, së gëj 25. Amo, s'ke në akonë bashkë aktiv, sa ta? U e po djem ping, më boni ping luja uat. Uuuu, të ujë, të ujë, të ujë, të ujë, bravo. Shtë varo, shtë ujë. Du mu David në ujë. Në në rosh djem, s'ko një dhe se shkojnë e prapë shpejt në. Kome ju pritë në e? Paro asë njerë. S'ko një dhe më s'prit një jetë nëse dëne. A më veç trilla dhe të me pritë se trilla është me video. Me YouTube këtë thonë? Jo, me lojme kështu. Se lojme i thuj në atin kështu pëllit i birë, ma sëmë është me vullë. E ti. Kukë të shim pingo? O, qëri shullët, një në ma mollë se tjetëra. Ova. O, kam bëm ping për burka një herë, kam e në. Isha dhe në të më bënë për një isha dhe më bënë qëknej në ka një herë se më gjungë të e u fëtë bilet të të farë që më i thamë. Gjigi, roshki. Djemë në se të kli... kli dhe dhe ja. Që ka thëmë? Si të kli jone, kli dhe të thëmë. Po, a më të dhëtë me në aprit njëve. Pa një do nëse që këja tjetër sezona 2, të ne e noli. Këri jetë më në vitaje. Okej. Ku që fa rëzike jo të po... A ne rëzika fat. Po e rosh. Mo, more! Rosh ato në amë të ujë e shëqër. Rosh, nuk e amon qira këtë parashutin edhe jam këtëne. Ta është mëj me fluturu apet. Djem po provojnë e sash me shku ka që ke rru. Se të tonë kohë një në të shku ka që ajo. O le sa alo që të kemi dhe? Lisi ka ejtë. Jo, Lisi alo po është ta? Kam ra, më ne më zë të rilës. Hala për kryin ashtë. Servejri e luja. Djem. Po? Shtash për kryin o. Po? Uku. Ade, për kryin, shtash, one për kryin si shpejt. Realitetin a këtë të rohë, djem. A më një qate. Pa, bërre, shtash me bërë rohë, a la kuku. A, kuku. Qa ka kje? Respe, pak me sas, a u. Dhe kërta jam. Që të dhejka më herët? Rosh, së dhejka të. Uj, ta unë kësha ljapin. Ne, ja tri. Në zë zbam. Aj, me të taj. Po këtë i në be qik nejna djemë se masë mirë. Uj. Uj, ta unë. Rosh. Po, loni më një tja. U ping, ping ju më gjithi kënina. Ju që jeni të këqyshit video, këqyne vish pak qatin anën e mojt posht. Alë
tine ca shku në season 2. Ok, ba njerës, që ke ke video, ja, fam dhe që më që që ke ke pat nishe, jo, në valoj penoli, e? A në për që e dhone? Që ke ke part nishe? Së do këna që jam në duk tani. Edhe, kena shku edhe marrë, kush do më nga po e kini në stream? Dhe, se këm ro. Qërë në stream e, se rogni. Lodi. A më arë pun? Shimi videon e arës. Po. Tum tum. Jam. Tum tum. Yes. Qa kime thamë për sponsorën e ri? Halo i vish, ori ime dhe nishin tjera. Nishin sponsorën as vizet, këtë kje farë. No. Ekrani. Ojde, pa të një qëmë që e kështë video, tuk tuk.